Detaje të reja ka ndalë në dritë për trafikun e drogës Shqipëri-Itali, ku është gjetur i përfshirë dhe arrestuar ish kryebashkiaku socialist i Vorës Agim Kajmaku dhe nipi i tij që u kapën me 20 kg kokainë. Mediat italiane zbulojnë se Kajmaku i shpallur në kërkim në Shqipëri që prej vitit 2019 ka udhëtuar megjithatë me avion nga Tirana në Ancona vetëm 5 ditë para se t'i sekuestroi sasia prej 20 kg-sh pak javë më parë brenda një kamioni me vazo lulesh. Në kontrollet e imtësishme që janë ushtruar ditët e fundit në një kamion të kompanisë së tij të luleve në portin e Durrësit, janë zbuluar vendet e fsheta ku fshihej lënda narkotike. Kështu ka dalë në dritë mënyra se si dyshohet se lëviznin qindra kilogram drogë mes dy vendeve. Policia shqiptare ka gjetur edhe një llogari rrjedhëse në emër të bashkëshortes së politikanit me 2 milion dollar, origjina e së cilës është nën hetim. Për llogaritë gjithashtu që droga e kapur në treg kishte vlerën e 1 milion eurove. Media italiane e cilëson trafikun si kokain ekspres me Durrësit dhe Monte Rubianos, ndërsa e vënë dukje se nipi i Kajmakut, 34 vjeçari Edmond Kajmaku, para se të arrestohej, jetonte në Monte Rubiano dhe më parë kishte qenë drejtori ujësjellësit në Shqipëri. Hetimet kanë zbuluar se ka qenë ky i fundi që ka menaxhuar tregun e gjerë të kokainës nga një fshat i izoluar në Marshe pranë portit Anconës dhe Barit. Për italianët të dy ngjanin jashtë dyshimeve, një politikan dhe një ish ekzekutiv i rëndësishëm, e megjithatë, të dy kanë lëvizur kilogram e kilogram drogë me gjoja mbështetjen e krimit organizuar shqiptar, theksohet nga media italiane. Kajmaku u shpall në kërkim në Shqipëri pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i hoqi mandatin e kryebashkiakut. Prokuroria kërkoi arrest me burg për të për falsifikim dokumentesh dhe shpërdorim detyre. E gjitha erdhi pasi ish kryebashkiaku socialist nuk deklaroi në formularin e dekriminalizimit dënimin e tij në Greqi kur kandidoi në zgjedhjet vendore të qershorit 2019. Ai është akuzuar gjithashtu për falsifikim të vulës, falsifikim të dokumenteve zyrtare dhe vazhdim të detyrës pas dorëheqjes.